shkruan Spartak Ngjela. E shihni se çfarë dëmi historik po i sjell Shqipërisë vonesa për eliminimin e korrupsionit të lartë shtetëror dhe ngritjen e një shteti të drejtë? Sërish Bashkimi Evropian nuk po pranon të hap negociatat për antarësimin e Shqipërisë në të. Kur mos mendoni se mund të hyjë Shqipëria në Bashkimin Evropian me këtë strukturë shtetërore korruptive që ka? Të hapësh negociatat me BE-n, do të thotë të fillojnë investimet në Shqipëri me një shkallë të gjerë. Po pse budallënia janë perëndimorët që t'japin para në derdhje investimesh dhe me to të vijojnë të mbushin xhepat hajdutët e Shqipërisë? Ja, kjo është arsyeja që poropos shqiptarët sot. Do ku janë, dhe kjo është një sëmundje e vjetër historike, gjithmonë në 500 vjet, pashallarë që kanë grabitur shqiptarët dhe kanë shitur interesin kombëtar. Kjo është historia, një histori e dhimbshme që i ka lënë shqiptarët gjithmonë si popull në mbijetesë. Po ç'është kjo gjëm historike? Është kjo natyra e psiqikës tonë apo është pasojë e osmanizmit 500 vjeçar shqiptar? Sigurisht kjo është rrjedhoi psikologjike e konceptit të pashallarëve dhe të pashait turk, që u rrënjos në psikologjinë e shqiptarëve me pashallarët osman. Edhe Enver Hoxha, një pashallok, ndërtoi, edhe pse i tha pushtet popullor, thjesht rroposi e popullit dhe sundim oriental i pashait. Ky ishte pushteti i Enver Hoxhës. Dhe kjo po vijon edhe që nga viti 1992 e deri sot. Një pashallok i shëmtuar është Shqipëria. Kjo është vuajtja shqiptare që zgjat, sepse nuk ka drejtësi. Shqiptarët nuk e ngritën dot shtetin e tyre të drejtë. Kjo dhe është pikërisht arsyeja që ekspertiza amerikane tha se ky pashallok oriental zhduket vetëm nga një pushtet gjyqësor i pavarur dhe i drejtë. Ja pra, kjo është. Ata që kanë marrë përsi për të na ndërtojnë pushtetin gjyqësor të pavarur, po kërkojnë të mposhtin pashallokun historik shqiptar dhe krijimin e një Shqipërie demokratike, të lirë e të drejtë. Por a do ta bëjnë dot? Unë them se po. Dhe kjo duhet të jetë koha e fundme e pashallokut të shëmtuar shqiptar, domethënë fundi i korrupsionit të lartë shtetëror shqiptar. Pikërisht këtë po kërkon edhe Bashkimi Evropian për çeljen e negociatave, eliminimin e korrupsionit të lartë shtetëror shqiptar për të rrëzuar pashallokun shqiptar që quhet Shqipëri. Dhe vetëm pas kësaj, shqiptarët do të hyjnë në Bashkimin Evropian. Kjo është në substancë kërkesa e Brukselit, dhe ky është edhe presioni i Brukselit si ndihmë direkte ndaj popullit shqiptar. Dhe sigurisht që kanë të drejtë, dhe sigurisht që ky presion do ta shkatërrojë pashallokun në Shqipëri, sepse në këtë proces drejtësia shoqërore në Shqipëri, një forcë të epërme po ushtron veçanërisht edhe politika amerikane, por edhe shqiptarët duhet të jenë të vëmendshëm dhe të marrin përgjegjësinë e tyre historike që po u kërkon kjo kohë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.